Historia e një heroi të panjohur. Sali Ymer Doda u lind më 1 gusht 1913 në Derian të Rrethit të Matit. Pas mbarimit të ciklit të ullët të studimeve në Burrel dhe më pas shkollën mbretërore të Tiranës, ai dërgohet për studime në Itali, në Kolegjin Ushtarak të Romës, ku përfundon maturën më 1936 me rezultate të shkëlqyera. Viti 1939 e gjen Saliun në Modena të Italisë, në vitin e fundit të studimeve në një ndër akademitë ushtarake më të famshme të asaj kohe në Evropë. Më 5 prill 1939, gazetari Lucien Bourget shkruan artikullin Qëllimet e italianëve ndaj Shqipërisë, në të cilin aludonte një pushtim të mundshëm të Shqipërisë nga Italia fashiste. Doda sapo e lexon artikullin, i nis Ministrisë së Luftës të Shqipërisë një letër, në të cilin kërkon riaddësim të menjëhershëm të gjithë studentëve shqiptar të Akademisë së Modenas. Në zarf Doda fut si provë artikullin e marrë nga gazeta franceze Le Petit Parisien. 2 ditë më pas, fashistët pushtojnë Shqipërinë. Në këtë kohë Saliu bëhet promotor i protestave të studentëve të Akademisë Ushtarake në Modena, duke nxitur braktisjen e leksioneve. Ai gjithashtu bëhet nxitës për të refuzuar betimin ushtarak të studentëve shqiptar që diplomoheshin në Akademinë Ushtarake Italiane. Ky betim do të bëhej në festën që Mussolini kishte organizuar në maj të vitit 1939 në Romë, çka e bënte këtë nismë simbolike tepër të rrezikshme për të gjithë studentët shqiptar, por mbi të gjitha për atë si organizator. Pas diplomimit në Akademinë Ushtarake të Modenas me gradën nëntoger, Saliu kryen studimet pas universitare në Parma, duke u specializuar në armatën e tankeve. Më pas, në vitin 1940, ai kërkon që ta dërgojnë për të kryer shërbimin ushtarak në Shqipëri, nga ku e caktoi në Tiranë. Me të mbërritur në Shqipëri, ai zhvendoset në Gjirokastër, nga ku përgatit dezertimin nga forcat italiane dhe bashkëpunon me ushtrinë antifashiste greke që ndodhej në jug të Shqipërisë. Me të mbërritur në Gjirokastër, Doda u vu në krye të një grupi luftëtarësh shqiptar që së bashku me ushtrinë greke luftuan për disa ditë kundër ushtrisë fashiste në kufijt jugor të Shqipërisë. Batalionit antifashist shqiptaro-grek i bashkohen edhe disa oficerë dhe qindra ushtarë shqiptar që dezertuan nga ushtria italiane. Në Athinë, nëntoger Doda ftohet në shtabin e përgjithshëm të shtatmadhërisë greke, ku diskutohet për planin e luftës kundër ushtrisë fashiste italiane, karakteristikat e së cilës i njihte hollësisht. Në vitin 1941, kur nazistët pushtojnë Greqinë, Doda së bashku me oficerët dhe ushtarët shqiptar kapen rob në ishullin e Kretës. Doda akuzohet për dezertim nga fronti i luftës dhe tradhtie e lartë ndaj Italisë fashiste. Për këto akuza, prokurori italian kërkon dënimin me pushkatim, por në fund procesit dënohet me 6 vjet burgim në gaetat e Italisë. Në vitin 1943, aratiset nga burgu dhe pas 22 ditëve udhëtim në këmbë, arrin t'i bashkohet forcave aleate amerikane, duke luftuar për çlirimin e Napolit dhe qyteteve përreth. Pasi shërben për disa kohë si instruktor i çetave të ngritura nga ushtria amerikane, emërohet në zyrën e shërbimeve strategjike, OSS. Në këtë zyrë, Doda bashkë me Harry Fultz luaj një rol kyç në shkëmbimin e informacioneve ushtarake dhe diplomatike. Sa po jepet mundësia e parë, në korrik të vitit 1944, Sali Doda së bashku me disa ushtarak të tjerë amerikan, vjen në Shqipëri me misionin Peri Unit. Enver Hoxha e mirëpret në shtabin e përgjithshëm të ushtrisë nacionale çlirimtare, por kur merr vesh se ai është shqiptar, ndron menjëherë qëndrim duke ndaluar atë që të niset me misionin Peri në veri. Sipas kapdogrameve të kohës, Hoxha e mbronte këtë qëndrim me argumentin se ai nuk donte që shqiptarët të shfaqeshin me uniformë amerikane në Shqipëri. Kishte frikë se mos merreshin me politikë. Që prej 1944-s, Doda luftoi në brigadën e 7 dhe brigadën e 22 sulmuese në luftën e zhvilluar në Shkodër, Maltëzi, Bosnjë dhe Kosovë. Në mënyrë të veçantë, në betejën e përgjakshme të Suhagorës, Sali Doda luan një rol kyç në fitoren e betejës, duke treguar trimëri dhe aftësi të jashtëzakonshme luftarake. Për trimërinë e treguar në këtë betejë, por edhe beteja të tjera, Sali Doda rimerr gradën nëntoger dhe emërohet oficer operativ i brigadës së 22 sulmuese.
Për shkak të kontributit që jep në rritjen e ndjeshme të nivelit ushtarak në brigadën e 22-të, ai merr vlerësimin maksimal nga komandanti i tij, major Neshat Hysi. Megjithatë, pavarësisht kontributit të tij gjatë luftës, në përfundim të saj, në vitin 1946, 3 ditë pasi ishte emëruar instruktor në shkollën e oficerëve në Tiranë, agentët e sigurimit e arrestojnë Sali Dodën. Akuza e regjimit kundër Sali Dodës ishte organizator dezertimesh në ushtri, sjellje jo të mira gjatë luftës nacionale çlirimtare. Është përpjekur të rrëzojë pushtetin me dhunë. Është agent anglo-amerikan në Shqipëri. Në bazë të këtyre akuzave dhe në mungesë totale të provave dhe fakteve, Nëntoger Sali Doda dënohet nga gjykata e lartë ushtarake e diktaturës komuniste me 10 vjet burg si armik i popullit. Ta besishte qitë të rëbet kretë gjak të varraf. E ne i këm qip rëbet këkunata ime këto ndiran me pejtëzi, se pale am dalim këto mund, radhes tjetër kur të vim u taku me ta, se s'dalishin u taku me ba takimin. A më dali të rëba nuk më dali, një shikret gjak. Rife, shu u iftoft ishte dimen. I kanë hek thejat e dure, thejat hem të kome, hem të dure. Ja hiqin brik poshkës, të rafërejet. Me qitë shpert, po shpert ishtë dilë për keqë. Pavarësisht këtij gjyqi të montuar politikisht, kablogramet e kohës tregojnë se faji vetëm i Sali Dodës ishte që ai ishte nga veriu, çka ishte bërë qysh herët shkak i konflikteve të tij me Enver Hoxhën. Ky i fundit e shikonte çdo verior si mbështetës të kundërshtarit të tij politik Ahmet Zogut dhe përpasoj synonte izolimin e tyre. Një nga akuzat që Sali Doda i bën ishte bashkëpunëtor ose agent anglo-amerikan. Është e vërtet që Sali Doda gjatë luftës së dytë botërore bashkëpunoi me forcat aleate amerikane me synim për të sjellë në Shqipëri për të instaluar në Shqipëri demokracinë. Ka bashkëpunuar në një kohë ku edhe vetë partizanët bashkëpunonin me forcat aleate. Mbas përfundimit të luftës së dytë botërore, Partia Komuniste e asaj kohe ose Enver Hoxha në vend që ti vlerësonte këta të rinj, të cilët rrezikuan jetën e tyre, të cilët dhanë jetën e tyre, të cilët ishin një shembull shumë i mirë, inkurajues për shumë breza që do të vinë, filloi të persekutonte. Dhe jam i bindur që ai është një nga të gjitha ata të rinj të tjerë, të cilët pavarësisht aspiratave të tyre, pavarësisht përpjekjeve të tyre, nuk njohën mirënjohje, po njohën vetëm represionin e një regjimi shtypës, një regjimi diskriminues, si ai që ne njohëm mbas luftës së dytë botërore. Është me rëndësi që ne t'i kujtojmë personazhe të tilla, për arsyen sepse shoqëria ndërtohet pikërisht mbi modelet. Kam 4 vite që merrem me kërkimin e dokumentave për historinë e Sali Dodës, i cili është edhe gjyshim. Gjatë gjithë atij procesi kërkimor, më kujtoj që momenti më i vështirë ka qenë gjetja e dosjes së dënimit nga gjykata e lartë ushtarake komuniste. Në fakt nuk e prisja që do zjasa aq shumë, por më ka zgjatur rreth 1 vit. E kundërta kur kërkova dokumentat në arkivet amerikan, gjë të cilën nuk e prisja që t'i gjej aq shpejt, thjesht kam bërë një kërkesë me email dhe dokumentat që kërkova më kanë ardhur me postë. Sot, pas kaq shumë vitesh punë kërkimore, jam i lumtur që ne kemi hedhur dritë mbi historinë e tij gjatë luftës së dytë botërore dhe kemi zbuluar të vërtetën. Madje më kujtohet edhe shpreha që gjyshi ka pasur gjithmonë, e drejta ime do dalë një ditë, por unë atëherë nuk do jem më gjatë. Pas përfundimit të burgut, Sali Doda e kaloi jetën e tij në Burrel duke punuar në fermë. Megjithse e kishte kaluar të gjithë rininë e tij duke luftuar për Shqipërinë, Sali Doda nuk njohu për së gjalli asnjë vlerësim apo mirënjohje, por njohu vetëm një jetë tepër të vështirë. Në janar të vitit 1987, Saliu u shua në moshën 74 vjeçare, duke mbajtur mbi supe damkën e pamerituar armik i popullit. Armik i atij populli për të cilin kishte dhënë rininë e tij dhe për të cilin kishte rrezikuar disa herë jetën.